Ti e di shumë mirë që unë jam ajo që të qëndron pranë dhe kur gabon. Edhe kur nuk do të dëgjosh, edhe kur thua jo, këtë herë e di se çfarë do bëj. Kazi im, edhe pse nuk jemi gjithmonë pranë fizikisht, dua të dish diçka shumë të rëndësishme. Largësia nuk na bën të largëta. Largësia nuk e ma dot lidhjen që kemi ne, sepse zemrat tona nuk e njohin distancën. Pavarësisht se ku jemi ne, mbetemi ne, dhe kjo është diçka që as koha as largësia nuk mund ta ndryshojë. Gëzuar festa dritë, festoj, gëzohu se viti më i bukur i jetës po të pret. E parandjeva dhe këtë për ty. Kjo është kushurira e emër. Wow, unë qava, nuk e prisja realisht. Ja, do më la, do më. Nuk e prisja, ishte shumë e bukur. Unë jam shumë e lidhur me kushurirën. E kam si motër të madhe dhe dua të them që të dua shumë dhe faleminderit për këtë letër. Më bëre të qaj. E ta heq kamin unë, Wow, ta heq. për 2026 Ta heq kamin. E hoqa. Për 2026 nuk e prisja të qaja të Fatostik, po Ja që të tjera ndodhin. Ja që ja dola pra t'ju emocionoj. Faleminderit shumë.